Po kujti hy në ko, në hakti? Në kjo ko? Në shta vetës. Vetës, do më përbindesin për vetës. Vetës, edhe në shta, jo direkt, po indirekt, personave që kanë qef me nda ko me mu, ose edhe gjana tjera ma shumë me mu, edhe në herë, për shambull, për faktin që nuk kanë mundësi me më njoftë mirë, ose me më pa prej afer, edhe para gjykojnë ose gjykojnë në format të ndryshme edhe nuk afrohen. Po që njerëzit që janë afër, miqtë e mi që kam miq prej shkollës fillore, shkollës mesme, pastaj studimeve dhe miq të tjerë nga pjesa e muzikës, më thonë e din shumë mirë që megjithatë për te punëve dhe krejt gjanave tjera, unë megjithatë mbri me i kushtu kohë edhe mos me i harru, edhe në ditë mira edhe në ditë të vështira. Edhe natyrisht familjes, po familja në fakt është ajo që pak më shumë e vunë, sepse gjithmonë e pret atë mirëkuptimin. Po gjithsesi, ti mendon që ata janë njerëzit që të mirëkuptojnë në të tilla raste? Ata gjithmonë mirëkuptojnë, po sa vite shkojnë, mandej ti fillon me unikes që se gjithmonë ata janë pjesa e sakrificës. Edhe këto vitet e fundit e kam kuptuar që në fakt janë ata që duan me kushtu kohë pak më shumë. Një peng tjetër këy kuptoj. Për kohën që nuk i ke kushtuar. Po, si duket duhet me kalu vitet për me kuptuar mandej rëndësinë e kohës edhe peshën e njerëzve që i ki ofër. Jo kur të shkojnë, sa i kemi këtu, sa i kemi kushtu, me u mundu nga ana tjetër.